Nervi trigeminal është përgjegjës për ndjeshmërinë e fytyrës. Dhimbjet që shkakton ky nerv në rast çrregullimesh njihen ndryshe si dhimbjet e vetvrasjes. Mjekja neurologe e Spitalit Amerikan 3, Ina Bugjelaj, thotë se nëse kjo patologji nuk trajtohet, dhimbjet që përjetojnë pacientët janë aq të mëdha sa ka pasur raste vetvrasjesh. Nervja trigeminale është një ndër dhimbjet më të forta që mund të përjetojë pacienti. Njihet ndryshe si dhimbja e vetvrasjes. Është një dhimbje e cila mund të shkaktojë çrregullime të humorit, depresion dhe në shumë raste kur nuk është trajtuar ashtu siç duhet dhe kur nuk është arritur dominimi i dhimbjes nga procedurat mjekësore që mund të jenë bërë, janë raportuar dhe raste të vetvrasjes për shkak të kësaj dhimbje. Për fat të mirë, ka metoda të cilat mund të trajtojnë këtë patologji. Sipas mjekes, janë tre lloje trajtimesh, mes të cilave edhe kirurgjia. Hap parë është trajtimi medikamentoz. E dyta është bloku i nervit trigeminal nëpërmjet injeksionit me anestetik në ganglionin kryesor dhe i qëndimon pacientin që në ditën e parë që bën infiltrimin të perceptoj më pak dhimbje dhe në ditët në vazhdim deri në 3 javët e para nga infiltrimi të bëhet pastaj pa dhimbje. Hapi tjetër është kirurgjia. Kirurgjia që bën zgjidhjen definitive dhe më afat gjatë për personat të cilën nuk kanë patur përfitim nga dy procedurat më parshme, mjekimet më parshme. 4 nga 100.000 persona vuajnë nga kjo patologji. Më të predispozuara për të prekur janë femrat.